nësa këtu, kemi sulmet Izrael, Hezbollah. Këtu jemi në veri të Izraelit, pra është kufiri me Libanin. Kjo zona këtu është aty në lartësit Golan, cilat Izraeli ka marrë nga Siria në luftën e 67-s. Kjo është gjithë zona në cilën Izraeli, që është me thurje, ka evakuar popullsinë izraelite, sepse një pjesë e madhe e raketave... Pra, a ka luftime, a ka bombardime me raketa? Vazhdon të ketë bombardime me raketa, thuajse çdo ditë. Thuaj se çdo ditë. Pra, nga të dyja kahet, edhe Izrael drejt... Më shumë nga Hezbollahu, nga Hezbollahu, sepse Hezbollahu në përgjithësi, le themi, ka pak raketa në cilësisë të lartë. Që do thotë ka pak raketa që për të bërë një kështu krahasim, shumë nëse niset nga Libani një raketë që do shkojnë në Tiberias, për shembull, do shkojnë në Tiberias, mos përfundojnë në det, le të them. Kjo quhet raketë e cilësisë të lartë, por Hezbollahu ka pak raketa të tilla dhe zakonisht hedh raketa pafund, të cilat dikush mund të bjerë në Tiberias, dikush mund të bjerë në Majt Kodrës, dikush në det, pra nuk kanë. Do të thotë nuk e kanë krijuar probleme, nuk kanë krijuar dëme. Kanë krijuar dëme të pakta, le të them, dëme të pakta, viktime gjithashtu të pakta, por në krahasim me nivelin shumë të madh të raketave që hedh Hezbollahu, sigurisht dëmë kanë qenë të vogla. Pa nëse Hezbollahu mund të hedhë 500 apo 1000 raketa në 2-3 muaj të fundit, dëmë kanë qenë jo për 1000 raketa, kanë qenë shumë të vogla. Madje këtë zonën këtu ka qenë muajin e kaluar ishte një raketë e Hezbollahu që vrau rreth 20 ca fëmijë që ishin duke luajtur futboll. Ka qenë një lajm në atë kohë, po kjo është zona në cilën le të themi janë evakuar shumica Izraeli në drejtim të Libanit pastaj? Izraeli është duke goditur, le të themi, në mënyrë më precize, sepse ka mundësi ta bëjë këtë gjë në mënyrë më precize, dhe është duke goditur përgjithësisht zonën që është pikërisht në kufi me Izraelin. Ka goditur dhe në Beirut, që është kryeqyteti i Libanit, po në Beirut ka goditur për të vrarë krerët e Hezbollahut. Në zonën që është rreth rrotull ka goditur për të shkatruar instalacionet ushtarake të Hezbollahut që godasin me raketa drejt Izraelit. Shumica raketave nisën pikërisht nga kjo zona këtu, që është në jug të Libanit. Tashmë ka një marrëveshje të vitit 2006, në cilën pas marrëveshjes supozohet që Hezbollahu do të rriqet rreth 30 kilometra, që bie zona pak a shumë këtu. Hezbollahu nuk është tërhequr sipas marrëveshjes 30 kilometra dhe Hezbollahu është pikërisht në kufi, pra është thjesht në kufi, dhe qëllimi i Izraelit ka thënë disa herë është të hyjë në luftë me Hezbollahu për ta detyruar Hezbollahu të tërhiqet drejt 30 kilometra më në veri, pra që bëj zonën e sigurisë mes të dy palëve. Tani Hezbollahu është një grup shumë i organizuar dhe shumë i fuqishëm sesa Hamasi. Hamasi u mendoi që ishin amatorë në krahasim me mundësitë që ka Hezbollahu. Por dhe vetë Hezbollahu i shmangur një luftë të madhe me Izraelin, sepse që do të thotë një luftë mirëfillt nuk e synon, sepse po ta synoj mund të krijojë probleme vërtet. Mund të krijojë probleme shumë të mëdha Izraelit, madje edhe vetë inteligjenca amerikane ka thënë Izraeli do ketë shumë të vështirë në një luftë me Hezbollahun. E ka provuar edhe në 2006 gjithashtu Izraeli dhe atë kohë ka pasur shumë viktime nga ana e Izraelit. Ka arritur të shkatërrojë një masë të shumë të madhe Hezbollahun, por nuk arrin dot ta shkatërrojë. Dhe çelësi i le të themi i problemit është që Hezbollahu ka raketa në përgjithësi goxha më të mira sa Hamasi. Pra Hamasi kishte raketa një mas të madhe që ishin të bëra në mënyrë artizanale, ndërkohë që Hezbollahu ka një pjesë të raketave që janë në cilësi